Heroiton ndagolako. Atsarit ftohta dimri stëndaluan. Mustaqet tua të ngrira e të mbuluara me aku. Pushka juaj në nësqetull e sy të përgjakur. I veshur në roba lirie, nisti kam të dridhej trupi. Përbalë kishe armikun, në kokë të rinte helmeta, në gjoks kishe qelikun. Krah të djathë kishe Zahirin, Hasanin e Bekrin. Krah të majtë kishe shkëmbin, që mbron të stuhin. Pushka juaj kërciti, armikun goditi, Beogradin tronditi, të meroj Serbin, më poshti Jugoslavin. Bomba juaj në brez, helmeta në kok, qeliku në gjoks, dridhi një Europë. Kushtuar, heroi të kombit, Janus Zeneli, i cili vdiq në torturat e UDB-s, pa dhënë asnjë emër të shokëve.